Një styuardes bie nga avioni. Ajo që i ndodh është tepër e rëndë. Për një styuardes si ajo, e mësuar të fluturojë çdo ditë në mijëra metra lartësi, mund të duket paradoks ajo që i ndodhi. E reja ka dëmtuar shtyllën kurrizore, pasi ka rënë nga një lartësi prej 3 metrash nga dera e një avioni Boeing 737-800, i cili ndodhi në aeroportin e Kinës. Avioni ishte ulur pas ditën e së premtes, pasi ishte nisur nga një tjetër aeroport. Siç mund ta shihni dhe nga fotot më lart, e filmuar nga kamerat e sigurisë, gruaja po lëvizte në përshkallë, kur në një moment hutimi, këmba i zuri bosh dhe ajo është rrëzuar. Styuardesa u dërgua me urgjencë në spital, ku mjekët konstatuan frakturë në shtyllën kurrizore. Fatmirësisht për të nuk ka pasoja serioze për jetën.